nga ata të cilët ja bën këtë gjën Resulullahit alayhi salatu wasalam. Të dashur besimtar, banorët e Mekës apo më saktësisht mosbesimtarët mushrikët e Mekës, kur i humbën të gjitha shpresat se do të arrinin me e zbravës pejgamberin alayhi salatu wasalam, atëherë vendosën një prej mënyrave që ishte thuajse e parafundit mënyrë, e parafundit. E nëse ti pyet cilla është e fundit është tentativa për me mbyt Resulullahin alayhi salatu wasalam. Kjo ka qenë e fundit. E parafundit ka qenë bojkoti apo sankcionimi dhe izolimi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Izolim jo me qef. Jo me lënë mesin e shoqërisë, hiç kimë dalte, ik, shko. Filan vanin kimë ne që aty kanë me trujt rojet. S'kime mujt me hyas, me dal kërkush i bllokum. Dhe më thonë, ishte alternativa e parafundit që ata mas kësaj e ndërmorën edhe qëllim ose alternativen e mbytjes së pejgamberit alayhi salatu wa salam. Mirë po, nuk ndërmorën vetëm ndaj pejgamberit këtë vendim, por ndaj të gjithë besimtarve të cilët i besuan Resulullah sallallahu alaihi wasallam. E tash, në atë kohë të dashur besimtar, kanë pas zakon njerëzit, ka qenë tradit njerëzore që sëd ka humbë, që njerëzit e fisit, njerëzit e kabiles, familjar të afërmit e vetë, e kanë përkra të afërmin e vetë. E kanë përkra. Normal, kjo pasaj kanë diku që me përkra në disa rase edhe kur jenë konë gabim ata familjar të vetë, e kanë përkra të vetën edhe nëzën është gabim. Por, nëse ka pas mirë, detyrimisht edhe me jetë e kanë përkra. Prandaj, fisi Resulullahit ose familja e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam e kanë përkra pejgamberin alayhi salatu wasallam edhe pse s'kan qenë besimtar. Prej tyre për shembull ka qenë Abu Talibi, që ju e dini se ka vdekaj, ka vdekur si jo besimtar, mirë po ka përkra deri në frymën e fundit Resulullahin alayhi salatu wasallam dhe ka qenë ndihmësi më i fort që me një farë forme ja ka po herën si sebeb pejgamberi alayhi salatu wasallam agjës së tij Abu Talibit. Mekasit çka vendosën? Mekasit të gjithë fiset e Mekës, të gjithë fiset ose të gjithë, do më thonë, sepse në Mekë ishte fisi Kuresh, por se cili ishte indam në familje dhe në fise, kështu pa thamun, do më thonë, vendosën që me izolu pejgamberin a.s. me besimtarët, e këti izolimi ju bashkan gjithë pa kur farë, do më thonë, lafi me të parën ju bashkan gjithën edhe jo muslimant e fisit të ti, e familjes të ti. Familje pejgamberit a.s. konsideroheshin Benu Hashim edhe Benu Abdul Muttalib. Do më thonë këta dy konsideroheshin si me thonë familjet e pejgamberit a.s. mrena Mekës të cilët e përkrahën Resulullahin a.s. edhe hynë në këtë bojkot u solidarizuan me Resulullahin alayhi salatu wasalam edhe pse prej tyre ishin disa jo musliman. Çfarë kushte vendosën Mekasit? Fillimisht i larguan në një lugin Shi'b Banu Talib, quhet ajo një lloj lugine në periferi të Mekës, domethënë gjithë me Mekën aty, e njohur domethënë si e familjes Abdul Muttalibit, kështu ai vend, që aty në natyrë, në rreqen shatora, me ato mundësijat e veta, edhe i izolun të gjithë, na nuk e dim se sa njerës kanë qenë, por e dim që kanë qenë pleqt, plakat, burat, grat, fmit. Të gjithë antarët e familjes, bashkë me kafshët e tyre që i kanë pas, i kanë marë aty edhe janë shpërngul, përfundimisht, do më thonë, deri sa të ka shkru Zoti me dalë prej ati izolimi që ja bon banorët e Mekës pejgamberit alayhi salatu wasalam. Shkun të gjithë me ato ushqime të cilat i kishin që i posedonin, do të thonë për një muaj ose për dy muaj, për sa kanë mujt me pas. Cilat ishin kushtet? Një, me urujt, me roje, këta njerëz, mos me mujt, me dal, as me hy, as kush. Pra, ndalohej që banorët e Mekës me ju dhonë diqka, me ju marë diqka, me ju shit diqka, me blej prej tyre diqka. Me ju dhonë qika për nuse, me ju marë qika për nuse. Pra me martu djemë të tyre ose me marë vajza prej atyre dy kabileve. Ju ndalun bisedat, ju ndalun muabetet, ju ndalun përkrahja
Ju ndalon ju që ushqime, mi u dhonë, më thonë si dhurat, si si lëmosh, sadak, kur ta shojnë të dek, ja ndaluan të gjitha. Edhe e ndaluan, por kishë raste, edhe pse ndaluan dalin, kishë raste që dilnin, disa prej, i kishën do pare këta, Benu Hashim dhe Benu Abdul Muttalib, i kishën do pare, mirë për ishë problemi se, kur shkanin meke, ose i ndalanin, tregtart e jashtëm, tash po thëmë të jashtëm, me ju shqit këtyne, ja ndalanin me dhunë. S'kemi shqit këtyne se na i kemi bojkotu këta, zguzan kush, ja, ti mos mund është marrë meke, se na imi këtu, ata zotrit e mekes që e vendosim ligjen. Edhe njerëzit largoshin tregtarët e huaj, do më thonë se donin me mbajt atë rendin, si të thamë edhe, me pas mundësi me ardhe dhe herave tjera në meke me bo tregti. Ose, nëse nuk i kishin atë fuqi, për shkak se ai person ishte, shamull me zonë, nga fisi vetë dhe mekasit, kishin interes prej ti, tash për me marrë me të mirë me përdor diplomaci, çka? Kur i ofronte një fisit pejgamberit alayhisalatu një shumë të caktuar për ta blerë për shembull 10 euro një mall, ky mekasi tjetër i thoshte unë të jap ty 15. E vetëm mos ja shet aty ma shet mua. Edhe në këtë formë nuk ose me dëshirë ose me dhunë nuk arrinin me ble këta musliman që ishin të izoluar në atë vend. Dhe më thonë, gjdo gjo, vetëm ajrin që s'munin mja nalë, subhanallah, edhe gjëra tjera që Allahu i ka caktuar si që është uji edhe ushqimet sa i kanë pas që ato ushqime. Kështu, kjo histori nisi me datën 1 Muharrem, data 1 të muajit parë të vitit të 7 të Hijrëtit. Më falë, të vitit të 7 të shpalli, se o të Hijrëtit, se gabova. Në vitit parë, dhe më dhanë të shpalli, në vitit 7 të shpallis. Pra, pejgamberi, deri sa i ka ardhë shpalli, i ka pas 20 vjetë, plus edhe këto 7 vjetë, më thonë, në moshën 27 vjeqare ndodhe kjo, kur pejgamberi a.s. ishte u bo pejgamber, dhe më thonë, në moshën 20 vjeqare, kjo ndodhe mas 7 viteve. Mirë. Pra, edhe vazhdoj kjo, diku rreth 3 vite. Muslimanët që e kishin, ose këta të izoluarit, bashkë me pejgamberin a.s. që e kishin ushqimet, fillun me ju hargju. Ta shti paramendo 3 vjetë më nejtë në shkretir, jemi të folë në shkretir, të izoluar nga të gjitha anët me gjitha format edhe mundësia për me dalë me shkun qytetin tjetër, ishte e pa mundur, dhe më thonë qytetin më të afer që kanë pas ka qenë bregdeti i Gjiddës, 70 km largë, e tëra shkretir, pasaj e kishin Medinën 400 e sa kilometer, Taifin 100 e sa kilometer, 120 apo ma tepër, edhe këto ishin mundësijat disa kabile që i kishin probleme dhe veta ata përmbietes në përshkretirë që vraponin sa anë e sa kënej në bastë të sezonave lëviznin poshtë e lartë, mbetën këta musliman, deri sa ju hargjun ushqimet, pasaj fillun me i prej edhe kafshët e tyre, devet e delet e që kanë pas, edhe me u hargju edhe mishi që ato e kishin, edhe kështu mbetën vetëm me Allahun Gjeleshanu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam gjatë kësaj kohe bën të dua. Edhe muslimanët bënin dua dhe faleshin. Shpresat nuk i humbnin. Vazhdonin të shpresonin të Allahu Gjeleshanu pa i humbur shpresat. Mirë po, çka është interesant se Allahu Gjeleshanu ju çoi forcë edhe atyre akrabave, familjarëve që nuk ishin musliman, që edhe ata më u forcu në qëndrimet e tyre. Edhe interesant, asnjëri nuk lëshoi pa më thonë, ja, unë nuk dua me menajt ma me juve se që nja një po më shirën, ja, familjarit dënë me vdekë për familjarin e vetë. Harova ta përmendim më herët, i vetmi prej këtyre dy kabileve, që nuk hyni në këtë izolim, në këtë të dhunshëm, në këtë sankcionim të dhunshëm, apo bojkot, ishte Ebu Lehebi. Agja i pejgamberit alayhi salatu wasalam, aq ishte i poshtër, aq ishte a'udhu billah, sa ai me familjen e ngushtë, gruan edhe fëmijët e vet, nuk pranoi, tha bani çka dani, unë jam të kundërshtu prej fillimit juve. Edhe shkoi u distancu, u izolua dhe qëndroi me ata të cilët nuk kishin besuar domon me armiqtë të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Me kasit kur e ndërmorën këtë veprim, i shkruan të gjitha këto kushte në një letër, të cilën e filluan me fjalën bismikallahumma, në emrin e Allahut, Zotit ton. Më thonë tash,
ju thoni, mekasit parimisht kanë besu në Allah. E kanë ditë që ka një zat kriju, sundos, mimbajc, aje pjetën, vdekjen, mirë. Por, problemi tyre ka qenë se I kanë bërë shok Allahot. Dhe më thamë kanë besu në Zotin, por kanë besu edhe në idhuj që ja kanë shëqru Allahu Gjeleshanu, kanë thonë se këta në afrojnë të Zotin atje naltë. Njejtë si kurse që bëjnë disa njerëz, dhe më thamë edhe ju besojnë njerëzve të vdekur, që ofshen ato varë, ose tyrbë, ose diçka tjetër, që dhe më thamë lypin në dërmjetësim të Allahu Gjeleshanu, si që ka përmenë Zotin, ma na buduhum illa li uqarribuna ila Allahi Zulfa, në Kur'an na nuk I adhurojmë këta idhuj, me kasit kanë thonë, vetë se të na afrojnë sa ma afër Allahot e Zotin, nuk e do ndërmjetësimin, ndalohet edhe njeri me ndërmjetësim dalë prej fesë, por kërkohet direkt më lidhë malon. Pra me kasit e kanë shkru atë letrën, në të cilën I kanë sëqaru kushtet e bojkotimit të pejgamberit a.s. dhe e kanë vendosë mrena në qabe, e kanë gjitë në murë në qabe. Edhe gjithë kanë pa. Edhe kanë thonë kush e prish këta, mallkimi I Zotit ka më kanë mbi ta, etjere, etjere, dhe kanë thonë ky do të leqitet prej neve tërsisht apo përfundimisht. Edhe gjithë kanë gjenë të njëjtit mendim se duhet detyrimisht me u përmbajt këti, du më thonë, kësaj rregulloreje. Kësaj rregulloreje. Edhe ju kanë përmbajt. Tek e fundit s'kanë pas qarë se kokat e Mekës kanë gjenë pro kësaj marveshe ose këti ligje, edhe ata njerëzit e vegjel, se që do të ashojme dhe ma vonë, nuk kanë pasë që kanë me bove që me bo, amen, ose do më thanë me uprish edhe me hangrë edhe ata keqë, njejtë si kurse Resulullahi me shokët e vetë ose me familjarët e vetë. E tash, gjatë qëndrimit tash, po këthejmë atje në atë izolim, vërtet kishin vështirësi, deri në atë masa prej largë dë gjuheshin të qarat e fëmive për qumësht që lypshin prej nanave të vetë. Nanat të shkretat pa ngranë dhe pa pi me ditë të tëra, nuk kishin ku me marë qumësht, nuk ju krijohej qumështi në trupin e tyre, Allah në rujtë. Pastaj, qanin nanat kër I ndëgjanin edhe I shifnin fëmite vetë që jenë ba ashte lëkurë, Njëjtë sikur sa ata fëmijë që po I shohim në televizion në për Afrikë, Allah I na rujt. Pra e kishin vështirë këtë gjendje ta shehë Resulullah sallallahu alaihi wasallam me njerëzit e tij. Edhe Allahu xhaleshanu kalon ligj në natyrë që çdo sen niset e merr kulmin, pastaj shkon edhe zvoglohet, shkon edhe qetësohet. Njëjtë sikur se ky virusi neve që Në ka sëpërvu Allahu Gjeleshanuhu, shkanë të ju për hapë të vrat, dikur edhe shkanë edhe, me lejën Allahu të zvoglohët, vetëm dihma është e Zotit, vetëm mulidh të Allahu. Jo me mendu se na e mundim, na e kimi shpal luft, jo. Wala te kulen në lishej in inni fa'ilun dhalik e gaden illa e jesha Allah. Mos thuj asë një gjën ka me ba nesër, do të abajnë të ardhmen, përveç nëse thu insha Allah, me lejen e Allahut, Allahu më ndihmoft. Sepse sa e sa njeri ka planifiku Allahu Gjeleshanu ja ka prish planet, sa e sa njeri më shtetë të fuqia vetë, të dija vetë, të pasuria vetë, Allahu Azza wa Jalla ka përul pse ka haru më shtetë të ajë që I vetëmi është të du të më shtetë, të Allahu Gjeleshanu. Sa e sa njeri ka bo planet natën, nesër kur është që ju kanë prish planet e tia. Sa e sa njeri ju, e udhu billah, ka dash të sfidoj Allahun e Zogjeli dhe sprovat e ti, por Allahu e ka shkatru mrena ty në sprovave që o shtir edhe o shqit si mendje madhë. E të dashër besimtar, sabri selamet, sjell selamet dhe të populli, sabri sjell fitore, sabri është armë shumë e fuqishme, nuk ka mundësi, dikush me humbë, ma sabret, nuk ka mundësi, por urtësit e sabret vinë me njëherë ose ma vonë, pasha Allahun thamë me plot bindje, me plot besim, me plot përgjëtësi, se ata të cilët bëjnë sabër, kur duhet me bon sabër, Allahu Gjeleshanu ka me nëzirë faqebardhë, e jona gjithashtu është me bon sabër, e ma I dashur I Zotë Gjeleshanu hu, 3 vite prafërsisht, por I izoluar nga njerëzit që përmohojnë Allahun Gjeleshanu hu,
Po rri, po bën sabër, po bën ibadet, po bën dua, po i shef fëmijët subhanallah, duke hek nana, duke qa pleqt, duke vujt për një kafshat pak më të mirë të bukës, domthon pak më të ndershme, për një got ujë, për një diçka pijera më të thjeshta të jetës, ndoshta po vdes, edhe po jet marak, se patë me adhan. Ku krasot gjendja jo nësat, subhanallah, me këtë izolim të cilin na kemi me ata që ka pas pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pastaj neve fluturojmë, ha, na jemi musliman, na jemi devotshëm, na i bim sejdë Allahut azza xal, më një herë trap na ndrohet pak. Na lëviz pak zamra dhe imani kur na vjen situata të tilla, Allah i na ruajt. Atëherë Allahu xhalle shanuhu deshti që kur u përmbush se Zoti do me pa direkt prej neve, mënyrë praktike sa jemi të vendosur. Kur u përmbush qëllimi, kur u arrit dobija prej ati izolime, atër Allahu Gjeleshanuhu i ndran kaderet, ose i vendos në shërbimin tëndë, në të mirën tëndë edhe timen edhe të ati tjetërit. Ta shu bo bal, u të pru pak, jo u të pru, po mërinja i kupa, aja i keqë atash kamera. Por Allahu sjell sebepe, qoftë nga qielli, qoftë nga toka, qoftë nga njerëzit. Aty ku nuk ta merr mendja, Allahu e çon rrap e çel udhën. Ku nuk ta merr mendja. Tash do ta shihni ju se njëri prej atyre njerëzve i cili ishte qafir, i cili e kish, po thamë, e kish nënshkru, jo nënshkru, po e kish miratu, i cili e kish përkra, i cili e ndihmante këtë rregullore të vendosur në Çabën nga Mekaset, ishte edhe Hisham ibn Amri. Hisham ibn Amri ky nuk ka qenë musliman, pra jo besimtar. Mirë po, filloi mas një kohë me unalë dhe me mendu qësh fëmijët e këtyne s'kan buk me hangër, fëmijët tanë po jetojnë mirë, këta po vdesin, na po jetojmë mirë, këta po vujnë, na nuk po vujmë, na po knashmi me vujtjet e tyre. Thjeshta njerëzia, humanizmi që kishë në zamër nuk mujke me pranu një realitet tilë. Qka boni, Hisham ibn Amri, që nuk ishte prej këtyre dy fiseve, aspi Benu Hashimit, aspi tjetërit Benu Abdul Muttalib, atër ky, dhe më thonë, vendosi që me fillu me ju që ndihmat vetat personale, fshehu razin natën, me deve, me kuaj, me gomar, ku e di me qëfar forma, ju ka që natën atyre muslimanve dhe të tjerve në vend izolimin e tyre, fshehu razin, ju qënë të për natë. Mirë po, sa muj ke me ju që u kë? Ndoshta dhe nuk ka pas shumë pasuri, se unë nuk e di bashkë detalisht, dhe më thonë s'kam arrit me ledzu. Ndoshta, dhe më thonë, ka mujtë më hargju. Por edhe një pikë kryesore që ka po Amri, ka qenë edhe, Hisham ibn Amri, ka thonë se nuk pju del kja, unë pju qëj, dhe më thonë një thes, dy, u shim. Ma aty, me qindra vetë kanë qenë. Atëherë, vendosi tha du të me kalu në opcionin B, opcioni ose plani B, që është njëherë për gjithmonë, se na nuk më mimaj që është të me ushim këta fshehu razi gjithmonë. Du të me arë qka, atën qka e kanë vendosë me kasit me oprish. Me oprish. Atër qka, tha du të me gjithë një disa njerëz ose një njerë i cili është i fort, sa i vetë nuk e kish fisin e madhë. Se këtu lunë të rallë edhe autoriteti individit, por edhe autoriteti i fisit ose numri i madh i antarëve të fisit për me pas rol në qytet. Atëherë tha, du të me gjithë një njeri cili është i fort në kët pikë. Por para se me gjithë njerin e fort, du të me gjithë fisin e fort. Ku me gjithë të këti me gjithë, i shkoj mendja të fisi Benu Makhzum. Benu Makhzumi është një fisi cili gjithmonë e ka rivalizu fisin tjetër ose kabilin tjetër, Benu Hashim edhe Kurejshet, dhe më thonë e cila ka qenë e fuqeshme në atë kohë edhe si loj rivali kanë qenë me e bugjelin me një farë forme, po du më thonë. Mirë, kanë aty, kanë me gjithë, e gjithë një njëri, mendoj një njëri i cili i ka dy veti që nuk i kanë të tjertë. E para, ka autoritetë. Mrana fisit edhe mrana Mekës, ai ishte Zuhejr ibn Ebi Umeje el Makhzumi. Zuhejri
kishte autoritet, ishte njëri mençëm. Po pse zgjolli bashkë tonë, nuk zgjolli tjerë, kishte edhe një veti dytën që se kishin ata antarët e tjerë të fisit. Nana Zuherit ishte motra e Ebu Talibit, për ndryshe ishte halla e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pra, nana Zuherit ishte halla e pejgamberit, edhe shifte nipin e vetë, djalin e Dajs. Zuheri e shifte djalin e Dajs, mirë po, ishte vendosë ashtu ligje dhe ata këshin miratu edhe vetë. E shifte duke vujt dajen e vetë, Ebu Talibin, Abbasin, atjetrin, këtjetrin, Hamzën, të gjithë këta ishin duke vuj këta të ndërru në vlezë dhe motra. Ky shif të dajtë e vetë, edhe shkaj, Hisham ibn Amri, të Zuheri edhe i tha, kështu na po knaqmi, këta po vujnë, na, qësh mujmë na me jetu, qësh mujmë më knaqmi me familje tona, qësh mujmë më ullë në sofra plet, kur ata fmit janë duke ju vdek për të ngranë dhe për të pi, op, ingriti, ndjesinë njerëzi lëkut, thash të humanizmit të ky burr. A i tha, unë do të isha bashku për të hjek këtë izolim prej tyre, këtë bojkot, por nuk ka kush me mdihmu, ta këshën pasë dhe një njeri tjetër. Hisham ibn Amri i tha, ta kum gjetë edhe një tjetër. Dy janë, thot kush, thot jam une. Thot mirë kë, thot ah ta këshën pasë dhe një tretin. Thot ta gjoj edhe tretin, e veç aje që e manë fjallën. Pra me nda, Hishami ibn Amri, kish marë iniciativen me prisht një regulore që kish vun, një qytet shtet, me ka ishte qytet shtet, së një prishte askush, për shkak të vendit të shet, për shkak të pozitës trektare, fetare që kish me ka shi kabileve edhe qyteteve të tjera, nga Jemeni deri në Sham. Nuk e prishtë askush. Edhe, dhe më thonë, ishin njerëz të zotë edhe pasonik edhe të menqëm me kasit. Edhe të rima. Tashku kishë ndërmarë një aksion për me e prish këtë regulore, këtë legjë të vendosur me zulum. Atëherë, tha, ta këshmi pasë edhe tretin, tha, ta gjaj edhe tretin vetëm aje a i cili që ndërën karshik saj marveshë. Tha, po. Atëherë, shkoj tek Mut'im ibn Adi. Ibn Adiu ka qenë një njeri fisnik, një burr i sjellshëm, një njeri i cili e ka njoft mirën dhe e ka dallu prej të keqes. Edhe djali i tij është bërë musliman masane, por Mut'im nuk ka arrit me pranu islamin, ka vdek, subhanallah. Shkoj Hisham ibn Amri, edhe ja tha të njëjtë atë fjalë, kështu, qysh mundemi na me nejtë, mos me bo kur gjë për atë zullum që për i bahët Banu Hashimit dhe Banu Muttalibit. Tha, a do t'a përkrah dhe ti me prish këtë marveshje? Thot, po, po t'a kësha pasë dhe një njëri me vete. Thot, nuk e ki një, pa i ki edhe dy. Thot, kush është? I tregoj për Zuherin, edhe i tregoj për vetën e vetë. Tash, Mut'im ibn Adi ishte një fisi tjetër. A ju gëzu tha, ah, ta këshmi pas edhe një të katrin. Tha, ta gjaj edhe të katrëtin. Vetëm ti, dhe më thonë, a je i kësaj marveshje, edhe shkoj të një person tjetër, me emrin Ebul Bakhteri, edhe këti ja tha të njëjtë atë fjalë, a i tha, pranoj edhe une, si kur të kësha pas shok, thot i ki edhe tre, e përmeni Zuherin, Mut'im ibn Adijin, edhe Hisham ibn Amrin pra vetën e vetë. Këtë po i bënd të kyf shehu razi askush pa dit, por këta ishin njerës të fjales, besës nuk e traftonin. A tha ta këshmi pas edhe njeri në pest. Shkaj edhe tek personi pest, Zumat ibn Esed, min Benil Esed, Zumra ishte i fisit Benul Esed, edhe ky fis i njohur edhe me pozit meke. Ja tha të njëjtë atë fjale dhe i të regaj, tha jemi 5 vetë, nga 5 fiset të ndryshme, kemi vendosë kështu. Tha, unë jam me juve.
vendosën që, si me thonë, nesër ose mas nesër, me dalë në qytet, në filan e orën, e caktun kohën, normal, ajo ora që shë njofim na, më s'ke që kuptohet, më kap dikush, nuk ka qenë 60 minutë, që po, dhe më thonë, koha shambull para drekës, ose mas drekës, ose dili kur është në zenit, ose kur të shkon pak ka përëndimi, në këtë formë janë matë, gjanat, koha. Edhe, vendosën që kur dalin nesër, tha Hisham ibn Amri, ju tha këtyne, unë e nisi këtë muhabet, unë im ledhi banorët e Mekës, unë e shpalosi këtë problem, por për juve kërkohet që se i pari që ka me na kundrështu dhe që ka me fol, është koka e të keqës, Ebu Gjehli. Aje ka nisë këta, aje po e mbronë me gjdo kusht. E na duhet me a thuj tash, kur të flasë unë, aje ka me më kundrështu, që unë e kundrështajnë nga fisët e juja, edhe ka mi kap bandarët e fisit juj, mi kap aja, urejtja, si me thonë, për Ebu Gjehlin, për Ebu Lehebin, gjithashtu edhe për mrojtjen e juj. Edhe në këtë formë, ka mu thy. Ky muhabet edhe kanë me fillu njerëzit nga fisët tana me ju shitë edhe me ju ble benu Hashimit edhe benu dhe më thonë Mutalibit. Ty në dy kabilëve që thash kanë hynë në izolim me pejgamberin a.s. Si të thejet, pasaj njerëzit kër të ashojnë nevojën, interesin, sen, fillojnë dal nga dal, dhe më thonë me lëshu pe. Më nënsi është me e thynë, fillën pak. Edhe kështu vendosën nesrit, dolën rreth afër Qabës, edhe bërtiti, Hisham ibn Amri, tha, o ju njerëz mbledhuni, o ju njerëz mbledhuni, o ju njerëz mbledhuni se kam diçka të rëndësishme për t'ju thënë. U mblodhën njerëzit, bo, gjithë, qka u bo dikush prej shpis, dikush prej punës, dikush prej kafshëve dveta ku i ka pas, dikush prej nejës me shok ku ka qenë, këp, u mblodhën njerëzit, u mblodhën gjithë, atyre që ishin të interesum, si me thane dhe që ju esë të fjala në Mekë, se kur dikush i ka thirë, jënë mledha ta, si loj mledhje kanë banë. E në këtë ras dhe me thane, tash para se me tregu se qka foli, Hisham ibn Amri, në anën tjetër, Resulullah sallallahu aleyhi wasallam, në vend izolimin ku po qëndrante, kish bo i badet gjithë natën, sallallahu aleyhi wasallam, derin sabah. Kishë bëj ibadet, Allahu duke ju lutë që Zoti me largu këtë sprovë prej muslimanve. Në fund, Allahu Gjelle Gjelaluhu i kishë që shpale pejgamberit alehi salatu vë selam duke i thanë, o i dashur im, o i dërguari im, ta këm pranu duan. Dhe atë marveshjet që kanë bëhat letë në qabe që kanë gjitë me kasitë, e kum që një ushtar timin. Qëfar ushtare? Jo, një ushtar të vogël, jo të madhë. Një milingon, një bubrec. Subhanallah. Wa ma ja'lemu gjunu dhe rabbi ka illa hu. Ushtri në Allahut nuk e di as kush përveç Zotit. Ushtri e vogël e madhe, dukshme, pa dukshme, Allahu ka shkatru për andori për mes milingonës. Allahu ka shkatru mret zulumqar për mes milingonës. Allahu Gjeleshanu e ullë e qëtë dunjan në dy gunjë, për mu për ullë edhe me hutu vetën e vetë edhe me humbë miliarda, miliarda për mes një diçkajt vogële cila nuk shijet një virus. A tu që së qashtu? Allahu kishuat milingon, në gjitët në për mërtë qabës, dal nga dal, deri sa mrinë të letra me kushtet, me marveshjen, me regulorën e zulumit, e padrejtsis. Edhe e han dal nga dal, rap, e cëpton milingona. Qka është më rëndësi, ka disa transmitime, që ato copat e voglat ima, që e kish blu, për i gjunë në tokë, ta shti thu pse, për me ju dhonë me kuptu, kur të shkojnë ata me e pa, se nuk e ka prej atë letrën, se nalt kur kam ri milingona, kur kam ri dhe në fundë, aty ku ka qenë në gjithë, aty në fillim thash ka qenë e shkru me bismikallahumme, në emrin tënd o zoti ynë. Thash se kanë besu parimisht Allahun, mirë po kjo nuk i ka bo musliman, për arsye se kushtin e dytë të tauhidit monoteizmit nuk e kanë pas, që me ja kushtu kret i badetin adhurimet vetëm Allahut, por i kanë shëqru zotit dikan tjetër në adhurim. Krete hangër milingona përveç emrit bismikallahumme, emrit Allahut.
edhe e la aty ato mbeturinat e bluara poshtë që më dhanë me kuptu se e ka bon këta një ushtari Allahut, nuk ka ardhë dikush me prej me gërshan edhe me lanë aty edhe pjesën tjetër me marrë me shtin gjep edhe me qute shpia. Edhe pse qabja ka qenë e mbyllur edhe s'ka mujt me hy kush dënë. Je, nuk ka pas mundësi me hy dikush edhe me, por edhe si kur të mund të Allahu po jep argument mbi argument. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u gëzu me këtë ligj që Allahu e pru për mes një milingone me prish një marveshje të një shtetit të asaj kohë, të një qytetit thashtë të fuqeshëm me pozitën e shtetit. Sepse ju e dini se edhe në atë kohë po dhe sot, nuk ka më rëndësi ma shtet i madh, shtet i vogël. Jo, është rëndësish me tash shtet i fuqeshëm edhe shtet i jo i fuqeshëm, ose i dëpt, vetëm që kaqë. Si janë më rëndësi sa banor ka kush janë, edhe sot e kemi këtë loj pak a shumë normal. Ndikojnë shumë faktur tjerë për qenë i fort ose i dëpt një shtet. Atër pejgamberi a.s. shkoj edhe i kalzoj agjës e vetë, e bu talibit, i cili ishte i plakur, i lodhur, i molisur, i raskapitur nga gjithë kjo vujtje pa drejtësisht, pa kurrë, vetëm pse po e besojnë Allahun, asgjë tjetër. Atëherë tha o agja im, shko se Zoti kështu më ka tregu, shko që ju selam banorëve të Mekës, se Allahu e ka hjek, e ka shky, ka mujt ma herët, po e ka lonë Zoti për një urtësi, për neve si musliman, ka mund të hekë në fillim, por sot ka vendosë Zoti, shko që ju selam, nësa ata nuk largohen prej kësaj marveshje të zulumit, dije se tash Zoti ka me ndërhyjë. Deri tash Allahu Gjeleshanu e ka lanë me vazhdu qështu. Tash ja ama, sepse Zoti e morë vendimin tjetër. Mirë. Tash, në anën tjetër, po bohaj biseda, Hisham ibn Amri dule dhe tha këtë fjalë. Ebu Gjehli, po qëtë flakë për goje, qëka jetu thonë ti? Kush ka mësu ty kështu? Kjo nuk ka shans bir nane njeri që prish këtë marveshje. Na të gjithë jemi marë dhe të gjithë jemi të pajtimit për ta. Ai, në atë qast, u që Zuhejri, edhe tha, dëman, nipi, djali halës pejgamberit, alejhi salatu selam, tha, unë tha për krahi mendimin e Hisham ibn Amrit, tha, kjo është marveshje e zulumit, vlaznive tonë, kushereve tonë, akrabave tonë, që jemi një brumë, jemi duke u bënë zullum pa drejtësisht, edhe muslimanëve ka aty edhe që janë muslimanë janë sikur se na, njëjtës fejë, etjerë, deri dje, kemi dalë, sot i kemi bënë zullum njerëzve veç pse po mujmë. Op, një anë i fisit madhë. Që nuk ishte shumë kollaj me lujt me ta. Pastaj, të njëjtë atë fjalë, u që e kundështaj pak ma but e Ebu Gjehli, pastaj u që tjetëri Adi ibn Mutaimi, u që edhe i katërt i tha, vallahi tha, këta që po e thojnë këtë fjalë, hake kanë, edhe na tha ma, fisi jonë, flitnin ata vetë, pa marveshët fisit, por e dinin që këta ishë njerëz me pozita fisi, nuk i kundështante. Të njëjtë në fjalë u që edhe i katërt i, u që edhe i pesti, op, Ebu Gjehli, unal, u zbut, se nuk i kishë bo plan që i dalin sanët kështo. Atëherë, tha një fjalë, shiko, ka që një menqëm. Pra te kanë qëjtë Ebu l-Hakem, baba i urtësis, për parër dhe sa pejgamberi së halësaj me ka qëjtë Ebu Gjehl, baba i njërancës. Mirë për ka ditë mi shfrydzu situatët për interes, dhe vetin ka ke që janë fjala. Tha, kjo qështje qenë ka planifiku natën. Në më thonë se pritja i ba, 5 veta kështu me ju. Në më thonë, me ju gjujt prej fiseve të ndryshme. Atëherë, qenë ka planifiku kjo natën edhe tash për dëmë ndërmarë diçka që ka me planifiku që me ndru edhe më smelshu pe asesi. Në ato qaste, vrapoj Ebu Talibi, agja i Resulullah sallallahu alaihi wasallam, baba i Aliut radiallahu anhu. Edhe tha, o burra, ndaluni, nuk e din të qka në të bua ta muhabet, ndaluni se kam një lajmë. Unë alën, erdhe në momentin e duhur,
Allahu kur da mi caktu senet, mi planifiku, s'ka kush që e prish. Tha, më ka të regu një për im, pra pejgamberi a.s. se Zoti e ka lajmëru që e ka qu Allahu një bubrac, apo një krim, falni, i cili e ka coptu, e ka shky këtë letër përveç emrit të Allahut Gjelle Gjelaluhu në fillim. Këtë është të shkyme. Që i dha me kuptu, në më thonë se, o prish kjo dhe nga që të rëkush kjo marveshje. Por, Ebu Talibi, për me e pranu me konceptu edhe me një farforme me hangër forën, Ebu Gjehli, i dha një propozim. Ebu Talibi ishte i sigurt në këtë që ja, këtë lajmë që ja pronë, pejgamberi alayhis salatu që a dha pejgamberi e ky pastaj Mekasve. Ishte i sigurt. Ebu Talibi e dinte që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut sakt. Por nuk ra shahadat e dini ju pse, për arsye se tha popullin po mos po akuzojnë etj etj subhanallahu Allah na ruajt prej devijimit hatri i halkëve, hatri i njerëzve. Edhe tha po ja jap tani, pe bëjmë një marrveshje. Nëse ajo që ka thonë një PM është e vërtet, dhe në thotë është shky letra, është prish veç emni Allah ka me të naltë, atër tha ju kini me prish marveshen. Këtë marveshe ka me raposht, po flasim mas tre viteve. Nëse tha nuk është e vërtet, kini me hyju në qabë dhe kini me pa, nuk është e vërtet ajo që ka thonë një PM, edhe dele kundër ta letra është në regullë, tha edhe na, fisi Benu Hashim edhe Benu Muttalib, po hekim dorë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, se këtë që ky muhabet ish bo, i thanë Mekasit, ose dërzoja, na e dërzani neve Muhamedin, ta mysim na, ti bëjmë diçka, ose largoni me ta dhe na po ju bojkotojmë, fiset të dy kabile, këto dy familjet, na nuk lëshun dorë nga njeri vetë, edhe hynë bashkë në izolim, të detyruar me pejgamberin a.s. Pra, tri vjetë kemi najtë me ta. Na ka prun lajmin se është shky letra. Nëse është të vërtet, aman në lirani më stazgatin se shika Allah u për iniman. E për ju ndodhë në isan. Nëse nuk është të vërtet që edhe na po ju themi, a i qenë ka rëndës. Edhe na pëlshojmë pe, po vim qytet po jetojmë ku kemi jetu në shpijat tona, a na po ja udërzojmë Muhamedin bani qka të dënime ta, sallallahu alaihi wasallam. Ebu Gjehli, bashkë me të tjerët aty që për ndëgjanin këtë muhabet, ju pëlqej si ofertë se ju kishar shansa nga se ata nuk besonin se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber. E thonin kjo po gënjen, është rëndës, është mashtru se tjerë tjerë, edhe dinin se qabja ka qenë mbyllur, non stop s'ka pas shansë kush me hynta, ata i kanë pas qërë sëtë vetë. E thënë ka mundësia që na, kush, pe shkatron zoti atë letrën, që shka me shkatru? Tha, është marveshje ideale. Edhe tash muhabeti me këta 5 burat e këtyne fiseve, Hishami ibn Amri, Zuhejri, Motemi ibn Adi, dhe më dhënë, e të tjertë, tash ula pak anësh, dhe më dhënë se unë zë situata në form tjetër. Atëherë, e qelën dherën e qabës, shkun, e morën, 2-3 vetë sa kanë shku edhe e nxorën jashtë letrën e vetëm një pjesë e vogël bismikallahumma në emrin tënd o Allahu yn ishte i shkruar, pjesa tjetër ishte gris, ishte coptu, ishte shkatru e tëra, mbetën Mekasit. Edhe tashmë nuk ishte momenti e Ebu Gjehli, Ebu Lehebi, ai tjetri, ky tjetri me thonë ja, i kena ra pishman, ja. Ata pretendonin se ata kanë mirë, sa ata janë lidert, ata janë fisnikt, ata janë trimet, ata janë burat, ata janë që majnë këtë mekën, i majnë ligjet, të drejt, etjer, nuk ish ma ven aty se ju dilke, në shesh ju dilke zulumi, padrecia, urejtja dhe armicia ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pra ndaj ma u duft me mshelgojnë se e hongrën vetë, e lypën edhe e gjetën vetë. Atëherë dhanë urdhër për prishjen e këti izolimi, e kësaj regulloreje, e këti ligjit, që ishte ligj i zulumit, ligj i padrejtësisë njerëzore ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe njerëzve të tjerë që u izoluan aty.
Kështu që Allahu Gjellëshanu deshti që me nëzirë, fa që bardhë, pa shupe, pa dyshu në ndihmën e Zotit, dhe Allahu deshti ti edukoj 3 vite, gati 3 vite, ma pak se 3 vite, më anë 3 vite deshti Allahu që ti edukoj muslimanët të vendoseshin, të ishin më të vendosur, të ishin më të kthyer ka Allahu, gjë e cila ndoshta me këtë izolimin edhe tonin, ndoshta është nga Allahu Gjeleshanu, është një urtësi që dënë me në lidhë sa ma shumë me Zotin, edhe me i këput sebe për tjera të cilat nuk janë realisht sebe për, po vetëm janë, dhe më dhonë, qeshtit kësaj bote, kurse i vetëmi që duhet më u lidhë, është Allahu që i ka sebe për në dorën, e vetë edhaj bën atë që dëshiran. Pra të dashur vëllezër, ka shumë dobi që kanë përmend dietart nga ky izolim i pejgamberit alayhi salatu wasalam i detyruar 3 vjeçar, ajo që është e rëndësishme sabri kanë përmend. Sepse pejgamberi nuk është thënë sallallahu alaihi wasallam thonë ja Allah un jam në hak. Un jam pejgamber. Aman plotsoj ma duan, shkatroj këta çafira dalune. Jo jo ka bë sabër. E dyta, ka ditë o kon i vetëdijshëm se këtu mshifët një urtësi. Ka diçka në këtë mesele. Edhe ka prit që Allahu Gjeleshanu me shpalos urësin kur dënë Zoti. E treta, nuk i kanë këput i mytin pre Allahut kur. Për 3 vitet e tëra, janë lidhë me Zotin, kanë bandua. E katëta i kanë pranu të gjitha vujtjet në emër të dinit Allahut. I kanë pranu të gjitha vështirësit, vetëm mësë me lëshu pe në rrugë të Zotit. Kështu Allahu i ka eduku ata për diçka të madhe. Ajo është për përhapjen e davetit, e përhapjen e khejrit, përhapjen e mësimeve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, Kur'anit dhe hadithit, anë mban botën, që ata burra pasaj, mas 10-15, 20 viteve, 30 viteve, ata kanë përhap, dhe kanë arrit me bo atë që sune ka bon, do shtë askush për aq pak vite. Krejt këto janë mësime të dashur besimtar, vëllezër dhe motra. Nuk ka qenë vetëm ky kjo vështirësi që ka i ka eduku sahabët, ka qenë edhe vështirësia qëndrimit në Mekën përgjithësi për 13 vite. Pastaj hijreti i parë, hijreti i dytë deri në Abisini. Pastaj hijreti deri në Medinë. Këret këto kanë qenë sebeb më u forcu sahabët, sepse thot një fjalë urt, nuk mund të arrish në pozita të lakmuara pa kalu fillimisht në pozita të vështira të palakmuara. Andaj edhe na këtë sprove cila ka godit njerëzimin e qëndrimin në përshtëpi për shkak të këtij virusi, e një ngrirje të ekonomisë, të mbyllit kufive, e ku e di qka atjere që ju i dynit në përgjithsi se jemi ty përjetu të gjithë, pa për jashtim, do është anë kretë botën, mbi 3-4 miliard vetëm janë izolu në përshpit të tyre, ta marim si një edukim për vete, duke përfitun nga rasti i izolimit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, se vallahi na nuk jemi më dashur të Allahu se Muhamedi alayhi salatu wasalam. Megjithatë, Zoti ka sprovu atëherë, na sprovon edhe neve. Na sprovon edhe neve, me apo pas provat e Zotit, na do të gjithsesi ta fitojmë kënaqësinë e Allahut. Ashtu si e ka shkruar Zoti, na do të bëjmë sabër. Veç inshallah Allahu na nxjerr façebardh në fund të kësaj sprove, ya Rabb. Edhe të jemi fitimtar, përfitojmë diçka si në ibadet, ashtu dhe në gjëra tjera të jetës, në këndë tjera të jetës. Këtë pata dëshirë të ndaj me juve, vëllezër dhe motra, inshallah Allahu ju bekon, ju ruan, ju shpërblen, ju ruan familjet, akrabat e juj, Allah ju nderoft në dunja dhe në ahiret, bëni dua për vete dhe për gjithë njerëzimin, për gjithë besimtarët, kudo që janë, që Allahu me largu këtë sprovë nga ftyra e tokës, dhe Allahu me na prut ditë më të mira juve dhe neve dhe gjithë muslimanve dhe gjithë njerëzimit përgjithësi. Zoti ju nderoft dhe ju shpërbleft. Si në fillim dhe në fund, gjitha falëndrimet janë vetëm për Zotin. Ju lënë me mëshirën e Allahut Azza wa Jall, duke ju përshëndet. Assalamu alaikum rahmatullah.